Started from a DM, now she wanna see him. If you wanna link, baby, gotta be the weekend. Just follow me. Përshëndetje, unë jam Claudia, për gjithë ata që nuk më njihni, dhe mirë se vini në kanalin tëmë. Si fillim, desha me ju falenderu tonëve për që më keni mbështetur në videon e parë. Dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu, dhe shpresoj shumë që kanë më pëlqy videot e mia. Kam shumë ide dhe prep, për ide pres prep komente për jush. Sot kam vendos vetë me bë një video ku kam e lexu histori tjuja të frikshme. Nuk e di e kisha shumë e qef. Më pëlqen histori të frikshme, po dhe i kam frik. Po më pëlqen me lexu, di edhe shumë. Besoj edhe shumicën mund t'i di për këtëne, noshta. Nuk i kam lexu, vetëm i kam po si ide, si janë. Para dy ditë që kam hell një story që me më shkrujt histori të frikshme. Dhe shumica që janë gjata më kanë ardhën privat se nuk ka një numër të limitum të ask me a question. Atëherë, vazhdoj me historinë e parë, thamon. Atëherë, një sekat. Kjo është një histori që ma paska shkrujt një djallë. Edhe thëtë, kjo histori ka nëllë një shoku tem, është histori e vërtet. Ka qënë të nejtë shoku jem me një dy vojzë e një dy djem, të një si pun lendine, me shumë pëm, natën ka ora nane darks. Dhe të tregu histori të frikshme me shoqërinë e vetë. Tu fol, lëvizi i deg pëmë dhe i kopi frika të tonë. Të është njerëni të dosht me bosit trim të sytë vojzëve, më tha, tha mjep një elektrik dorë dhe shkoj e shafun a është kush. Dhe kur shkoj, po si për më pëm me elektrik, a kishte gjo. Dhe si kur ju duk si diqa lëvizi, posht në ferra. Dhe a i shikoj posht në ferra për me po dhe nuk lëvizi ma. Shoqnia e ti po e thirë që në kjo asë nuk jepte asë nuk merte. Shko njani për këtë në djemve me thirë vlan e mal, dvetin, erdhaj. Po mejti nuk ishte të mujt me lëviz hiq, nuk ishte të mujt me kalu rrugën, si kur ishte të e pengu diqka. Dhe shoqnia e ti shkun me thirë prënd, dhe e këtash edhe shkun krejtë mlajt, shkoj baba i vetë, me zërë e ka kape dhe e ka hekë, me zërë prej ati veni. Edhe të nesër me një vunën flakën ati veni, dhe sot këtë djali nuk mundet me fol edhe kur ecë në rrugë i duket si kur ato shkel hjene vetë dhe rrindu halë. E këtë histori nuk e kam likur. Dhe përgjësi, unë këta histori ti besoj shumë që kanë lidhje me magji, me fjallë, me... Edhe kam një gju shumë histori tila, dhe me thonë natën me kanë në pyllë ose në liqen. Mu me në menohë shumë gjallë. E të marrë shmo. Tjerë, vazhdoj me historinë tjetër. Kjo historisë me ka në mu, po një të njoftonës. Si që po thosha, ajo vojza ka kënë me pushime në Itali, dhe aty a njoft me i djali italian, ishte shumë djali mirë dhe kanë kalush kohen shumë bukur, bosh përsa ajo vojza ishte me pushime në Itali. Dhe ditën e fundit që ishte në Itali, këtë djali kërkaj mu taku për herë të fundit. Kjo vojza pranoj, mos i rregullaj valigjet, gjanat e veta, unë nisë për me takuat djalin. Dhe rrugës për të shpia e ti, i ardhi një si parandjenje keqe, dhe e mori djalin në celular dhe janë ulloj. Pas disa kosh, ajo kishtë ndjar një puqër në buz dhe u bo me rak. Dhe shkoj të një doktor për më kontrolu. Kur ja pa doktor e atë loj puqëve, i tha që ate e ndjarin vetëm të vdekurit. Vajza pësoj shok. Shkojnë polici dhe të dhanat e djali dhe shkun të shpia e ti. Kur kanë shku policia dhe shpia ti, kanë gjithë dy vojzat vdekur, na. Se ti, që me thanë, veç shumë e frikshme, shumë, edhe, nuk e di. Pa besushme. Historia tjetër. Ishte një goca dhe një qun, shok. Dhe dolen fejsti natë, ardhen shpi, dhe ideali, kishte me fjetë shpia kësaj gocës, të krevati për tokë. Dhe ka ora 3 natë, saj quni i tha, o, a të marrë dhuri, hajde dalim, hajmë diqka.
Ajo goca ishte në gjumë dhe tha, ka gjvonë nuk është hapër asë i gjonë këtë orarë. A i quni tha, hajde kina dyqan 24 orë, se kam shumë shumori. U që a i me marrat gocën për dore, ajo goca u që krejt njerëva dhe u fut makinë. Kër u futen makinë, pa që a i djali ishte të u drill nga frika dhe ishte bëk krejt barth. Ajo e pyti që ke, a i tha kër isha të fjetë, mund shë me po në në krevatin tanë dhe posh një burë në në krevat me shpinën e këthy me ka unë. Këta morën policinë në celular dhe ardhen dhe shkun më arrestu burrin. Dhe policia ju tha se ka ken të ju prit të derë me i thik në dorë të ju prit më këthy. Qëfar historijet? Nuk e di qëfar fazet, veç që se ka lidhje me shpirtin, me kështu prapë besoj. Unë që se ka ken njeri nuk e besoj në asnjë mënyrë që ka ken në shtratë se kështu. Unë që se ka ken shpirt po ose ja duka ti sikur e ka po dhe policia prapë i ka thonë që ka ken të dira me thik të ju prit, kështu qëfar fazet, wow. Në nëllë nuk isha dhek. Një histori tjetër e frikshme. Në hopi X si TikTok, në doli të For You page. Qëfar hallit për zotën. Të ndjej, të ndjej. A merret si histori e frikshme që më ka kap babi me cingare? Anonim. Normal që anonim. Do të marrit për ju qepin. Dhe, po, të marrë është. E ta marrë është qatë tjilë. Se shumë të shumë të s'kime po më dritë në sy. Apo ja, varë t'jon prindë. Një histori tjetër. Gjysha e me kishte dhimje të mëllat e gishti dorës dhe kishte kriza. Dhe nga dhimje të forta që kishte, doli është në bërë dhe ullë me disë dy pëmve dhe e dzuni gjume. Aty një gjaj një za që i tha që të mos leviste se ishte shumë mirë. Mas një orë që pise gjetën dhe gjyshe nuk mund të një gjonte as me folë, s'mujt as me folë, as me një gjumë. Dhe prind të bënin shumë marak dhe kërkun ndime një hoxhe. Dhe më thonë me hoxhen kjo ka bo mirë, tash mundet me folë, tha, dhe qysh që nga jo dit nuk i ka pushu i hergoja. Ti e ke morë të qesh, po prap alla këta i besaj kon lidhje me... Në magji. Se di. Atëherë, tjetër, tjetër. Një dit të shku për shkollë, shofë se i kishte dalë emrin shtyllë një plakut në lagje, dhe hajtë thosh ish krejti gjuna e kësho, kur me del në andër mas një mujt dhe me thot hej, jam gjallë nuk kam tekur. Pas taj mas një mujt me del të rruga dhe me thot që bërna. Dhe shmërat fikt në rrug. Ja futa vrapit dherë kur kam rrin shpi. Të shko kalu një vit edhe kishte vdek, i posh emrin në shtyllë prak, por nuk e besova. Ma, kam shku e kam pa fu ka vdek me taman se kisha frik. E, ja. Kam shku, kam e, papam. Nuk kam shku mo, se kisha frit mos të ndalim prap para një dit. Kofte i ka shirin gjallë. Vazhdojmë të historia tjetër. Unë nuk knau që t'i po këta histori. Ke kanë shumë bukra. Ka ken një burë me makinë dhe povi një gocë me mangë të shkurtra në shi. E ndaloj makinën dhe ja dha gjupin asaj gocës dhe i tha ku po shkon dhe ja i tha isha te Varreza dhe tani po ikon shtëpi dhe më dzuni sheu. E morja i burri me vedi në makinë dhe e qoj te shtëpia, e la te dera dhe jo fut mrena. Kur a qu burri në mëngjes, ja kujtu gjupi. Dhe ko shku me e marrë dhe me thonë te vendi ku kalon atë vajzën. Kur hopi gruja huj derën, ja shpjegove ai burri që kërkan, dhe ja gruja i tha nuk jeton askush këtu vetëm unë. Dhe tha i burri s'ka mundësi se mram ta kam pru gocën te dera, dhe ka hy mram dhe e kam po vetë. Iko ja gruja me mori foto me kalzu, dhe ai burri tha po po kjo ashtë, wow. Prapa jo gruja tha ka 2 vite se ka de, që ka dek, ai nuk ka mundësi. Ajo e qajtë Varrezat dhe ja tregoj vorin,
Aty kishte të varrën dhe gjaketën që kishte të varrën. Këtë histori e kam një gjumë, pak a shumë si kja, me version pak më ndryshe. Dhe këtë e besoj që thashtu. Do be thonë, ta një historinë atë në përgjësi i besoj, besoj në lenë, besoj në shpirtra, në magji, tana, tana. Dhe i besoj shumë, do be thonë, kam e lonë shumë histori të frikshme. Dhe në qëse kini qef me një gjuhë historit e mjetë frikshme që kanë nëllë për tofërmëve ose këta, du me më shkryt komente poshtë dhe mundë nga me bo një partë dysh. Pse jo? Atëherë, historia tjetër. Po qëndroja të kushërira për disa ditë. Këto jam e une, më duket, më të sakja. U qëndrojt e kushërina për disa dit dhe po u këna që shë, aqë shumë duke lujt, duke knu, këtësy, etjer, etjer. Për një moment u bëm gjithë së bashku dhe vendosëm të tregonim histori nga më të ndryshmet. Pra, të frikshme. Disa i besonin, disa jo, të gjithë po tregonin për veten, se qëfar e kishtë ndollar. Ndërsa, unë po tregoja për veten, pra, se mundin ti me suna bull, për gjithë ato që nuk e din, qëfar është për ju të regoj? Je në gjumë dhe e cënë gjatë gjithë kohës në shtëpi, por me besoni është pamjet mërësisht e frikshme për personat e tjerë që mund të shikojnë. Për në atë moment shikojmë që ore kishte shku vonë dhe më ullë me fjetë dhe por në të vërtet ju kisha thënë një gënjeshtër, sepse në të vërtet së mundja ime nuk kishte ikur akoma. Ju thash që nuk e kam më së mundjen, pikërisht. Po, atë natë vazhdoja të ecje në shtëpi, të gjithë mendonin si isha zgjuar, për të shkuar për të marrë diçka, por shikuan, që po vënohesha dhe njëra nga kushërirat, unë, u zgjua dhe erdhi të me shikon të mua. Ajo me mendimin si isha zgjuar, me prejk mua nga mrapa dhe me thërret në emër, me tha, e janë në shtrat të flesh, por nuk bëra as një loj lëvizjet, po qëndroja ngrirë. Dhe në momentin kur kushërira me doli për balë, me ndote se po bëja shaka, me prejko për sëri, me thiri në emër, ajo filloj të friksoj aqë shumë, pastaj unë fillova të ecja drejt derës, për të hapur dhe për të dalë jashtë. Ajo të mërësisht të friksuar, nuk po jo beson të syve, dhe nuk e mërë të guximi të afroj më nga frika kishte ngrirë, dhe nga momentin e moment filloj të bërtiste me të malle. Dhe po çante, aqë shumë, sa që uzhuan nga të gjithë nga ulëritmat, ajo i tregë gjithë shka. Pastaj prindrit me morën nga jashtë, me zgjuan. Unë në atë moment u friksova sepse e gjitha veten jashtë, ishte ora 3 e mëngjesit dhe të gjithë u ulen të flenin për sëri dhe unë po ashtu. Dërsa kushërira nuk fjeti fare nga frika. Që nga jo natë, ajo ka frik të flej me mua. Kjo historia shumë e përtejt, nuk pa e thënë në mërën e personit, është dojtë, kushërin, dhe më banë gjithë mërën këtë punë dhe më fanë. Dhe më kopë shumë frita dhe më thonë kërë shofë njerëzit që janë në sy mjullë dhe hecin e për shpi në tret natës. Kështu e gjallit. Dhe jam pas friksu me thonë drejten shumë, përvesi se kja i bënë pak... Dramatike. Atëherë, letë shumë i makinën e tjetër. Besoj se këta ishin historit me interesante. Shpresoj që t'ju këtë pëlqyë kja video, janë që se kini qef një part 2 me historit mija që më kanë nëllë. Dhe që i ka nëllë të ofërme të fëmi, mundën ju me më shkrytë komente poshtë, në qëse jo ka përqy videoja, like dhe subscribe, se të dini kja gjoko me më në mu shumë, të me ec. Dhe shifëm i në video e rolles, poshim!